Në Gjirokastër poruan disa mjeshtëri të vjetra që po transmetohen edhe tek të rinjt, një mjeshtër vendas por i përtërin traditën e punimit të enëve të gatimit. Pjesë e mjeshtërisë së tij është edhe prodhimi i veglave të vjetra muzikore. Kronikën e përgatiti korrespondenti ynë në Gjirokastër Raymond Kola. Zhulati është një fshat epik në jug të Shqipërisë ku edhe sot tharja një rapi apo lisi konsiderohet mort. Por Murat Keraj, një mjeshtër popullor, ka arritur që në rrënjët e një rapi madhështor të tharë, të ringjallë në një veprarti rreth 5 metrë të lartë, një figurë historike, reformatorin e kanunit të labëris, Idris Suli. Një vepër e madhe në 5 metrë, direkt në trungun e i pemë të tharë, një vdekje e një rapi, që është mort për labërin kur vdes një rap, sepse është një si rapi, është një simbol, rapi edhe lisi vina në Pelazgët, dhe kanë si simbol të shënjt. Gjithë dhe popullit sot e trashgon. Murati thot se shpeson që krimi i tij gjithi në dru të merret në mbrojtje. Ishte një vepër që është bërë direkt dhe rënjët tregon dhe anë figurative që tregon rënjët dhe vazhdimësia, a i del nga rapi, rrës 5 metrë vepër në qëndër të fshatit Zhulat, dhe shpresoj që atë mbrohet nga shteti dhe të jetoj shumë vjetë kjo rap i vdekur, që u kësie në jetë. Por mjeshtri që ka trashëguar nga babai punimin në gur dhe në dru gjatë këtyre viteve, ka ripërtërir traditat mi vjeçare të punimit e enëve të kuzhinës dhe instrumentet popullore. Në një galeri të hapur në Gjirokastër, Murati tregon me pasion lugët dhe pirun të drurit dhe enë të shumë lojshme që përdoreshin nga antikiteti deri në mesjet dhe më vonë. Me gjithë objektet, me objektet pothuajse kulinare të antikitetit që vinë të Antigonesë, dhe kështu duke ardhë një vazhdimësi trashëgimie me aq sa mundemi nga librat, duke pasur nga arkeologët që na nxjerrin për libra objekte të gjetura në rënojat e Antigones, po kemi dhe Adriana Polin, dhe duke ardhur në mesjetën e pasur të objekteve kulinare që vjen filloi luga dhe piruni në mesjet. Mjeshtri thot më tejse dhe instrumentet popullore janë pjesë e punimeve të tij. A i përmend longarin apo dyaren, një vegël muzikore me cilën lueshin melodi dhe klarinetën e drurit. Jam krenar që e mbroj këtë trashëgimin tonë dhe me cula dyare që është gjetur në disa vënde në Balkan, edhe në Shqipëri, në Labëri, me 7 nota, 3-shi dhe 4-ra. 3-shi numri mashkullor dhe 4-ra femërore që bëjnë harmoninë perfekte. Dhe kjo i përshtatet këngës labe. Mark Fitz, Hedhës dhe Is. Murati luan një pjesë të vogël me klarinetën e tij artizanale, dhe thot se këto vlera muzikore përcjellin dhe sot traditën originale të zonës. Etnoinstrumentologjia është më e tërhequra tek turistët, sepse kemi të veçantë, sidomos cula dyare ose longari, si që ka emrin atë populli dhe pandryshuar u atje për qëjtë të qëndroj, longar, se ka mrabashtesën arë në fund, dhe vjen që vjen nga antikiteti largët, që ajo shfaqet edhe tek etruskët, në disa figuracione, murale, që që ajo trashgohet tek ne me krenari që vetë me zonë e labris, por po të digjosh instrumentin e longarit, është fik përshtatet fix me këngë labe. Kundolet smajlo që mali në pale. Mjeshtri Gjirokastrit thot më tej se krahas synimit për të trashëguar këto vlera nga të parët, ai synon t'u paraqes ato edhe turistëve të huaj. Studio e ti në pazarin historik të Gjirokastrës është edhe një mundësi për këta. Por Murati thot se të rinë kanë sot pak interes për këto mjeshtëri të ralla, jo vetëm për t'i trashëguar, por edhe për t'i rikthyer në një burim të ardhurash. Ka një interes të ullët, por me njëherë ka interes, ka disa element që të pakt, por ka interes. Turizmi është që i afron më shumë me nana e si biznes, por njëkohësisht dhe anën e trashëgimisë. Këto bëhen bashkë të dyja dhe vend shumë bukur. Shqipëria konsiderohet shpesh nga mjaft kompani të njohura turistike në botë si thesari pas zbuluar i Mesdheut, dhe pjesë e kësaj pasurie janë dhe këto vlera mi vjeçare që vijojnë të transmetohen. Ndërsa mjeshtri popullor që ndron në galerinë e tij për të pritur vizitorët në qendrën historike të Gjirokastrës,
disa kalorës nga disa vende europiane, ngjite në malësitë e zhulatit për të shijuar pasuritë natyrore dhe kulturore dhe për të parë në Drue dhe Idris Sulin. Për Zërin Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kol.